Në edicionin tonë të ditës së djeshme trajtuam problemin e përmbytjes së rrugës Ibrahim Braja këtu në kryeqytet, një përmbytje kjo e cila vijon në prej kohësh. Specialistë ndërmarrës së sjelljes kanalizimeve këtu në kryeqytet nuk përjashtojnë tashmë dhe mundësinë e përzierjes së ujit të pishëm me ujrat e zeza. Mungesa e investimeve, amortizimi i kanalizimeve, por edhe ndërtimet pa leje mbi kolektorët në rrugën Ibrahim Braja në kryeqytet kanë bërë që kjo lagje të përmbytet në çdo ditë me shi. Pamjet që po shihni i përkasin një ditë më parë. Përmbytja e djeshme ka shkaktuar probleme në rrjetin e ujit të pishëm. Ndaj punonjësit e ujësjelljes kanalizimeve kanë ndërhyrë për shkak të përzierjes ujërave të zeza me ujin e pishëm. Në të vetëm zonë, bashkia nuk ka investuar fare. Dhe si pasojë kësaj gjëje, kur bie shi këtu bëhet katrorë e madhe. Nuk ka as punë tashiu, kanalizimet e rrugës janë futur për oborë shtëpish. Ndërmarrja e ujësjelljes kanalizimeve ka marrë edhe disa kampion të ujit të pishëm në shtëpitë e banorëve për të bërë analizat në laborator. Gjendja e kësaj rruge është e tillë për vitesh. Banorët thonë se rikonstruksioni i saj u është premtuar që në zgjedhjet vendore të vitit 2007.